Kur ambasada kineze në Beograd mori flak nga bombardimet amerikane 25 vjet më parë, kryeministri serb Mirko Marjanović ishte në rrugë. Momentet dramatike të 7 majit të vitit 1999, ku mbetën të vrarë edhe 3 kinez, i rrëfeu shoferi i tij, i cili tha se po prisnin një reagim të Pekinit, por që superfuqia aziatike qëndroi e heshtur në atë kohë. Por se më të vreme Në cilësin time si shoferi kryeministrit të Serbisë në atë kohë, Mirko Marjanović, isha shumë i vetëdijshëm për atë ngjarje. Ne prisnim që Kina të reagonte në atë kohë të paktën ndonjë reagim. Pse nuk ka pasur asnjë, ne nuk e dim këtë deri më sot. Koha do ta tregoj, por kjo ishte një provë për Kinën, ashtu si edhe për Rusinë dhe vende tjera. Pos nga Kina, të tradhuar në kohë lufte, kur Slobodan Milošević bënte dhunë brutale ndaj shqiptarëve të Kosovës, serbët u ndjenë edhe nga Rusia. Kao i za Rusiju i za sve zemlje. Normalisht ne prisnim që Rusia të na ndihmonte në atë kohë. U habitëm nga mosveprimi Rusisë. Ne prisnim që raketa S-300 të vinë nga Rusia, por ato nuk erdhen. Informacioni ishte që ato po vinin. Shëbaja kërkoi falje për sulmin marrë si hetimin se bombardimi ambasadës kineze ishte një gabim që ndodhi për shkak të informatave, jo të sakta të inteligjencës. Objektivi synuar si pas Washingtonit ishte selia e një eksportuesi sërb të armëve që banonte në të njëjtën rrugë me përfaqësinë e Pekinit.